Erjon, përshëndetje. Po e nisë këtë mesazh për ty, për të uruar suksesën e të gare. Ti jenë pas qenë futbolist, nuk ishë qenë sulmus klasi, se bënë vetëm gola. Nuk ka shkuar asë një projekt bosh për Tiranën, por ti e ke kthyer për më mirë. Unë zemrën e kam dhe në kavaj në vendimin time, dhe më jetë mirë që për jepë një dorë atje, se Tirana është model dhe çdo qytet duhet ta ndjeki për të zhvilluar. Çdo shqiptari i bëhet zemra mal, kur e shikon vendin e tij të zhvillohet. Suksese dhe fitore.